përshëndetuar Jessica Herzfeld, një vullnetare nga Amerika e cila në Kosovë ka vite që punon në Korpusin e Paqes. Do të flasim sot për kontributin e saj të cilin e ka fokusuar më shumë në Ferizaj. Si dhe në studio kemi edhe vullnetare në Qendrës së Kulturës, në këtë rast është përkthyese e Jessicës, Vlera Halili. Mirë se erdhët. Përshëndetje. Përshëndetje. Ke mësuar pak shqip, Jessica? Did you learn a little bit of Albanian? Shumë pak. I'm still learning. Shumë pak është ende duke mësu. Atëherë do vazhdojmë me përkthyesen pra. Jessica, na fol pak për jetën tuaj. Kush jeni? Pse keni vendosur që të vini në Kosovë? Jessica, for those who don't know you, tell us a little bit about yourself, who you are, what is your profession, and why did you choose to come to Kosovo, and why did you choose to work for Peace Corpus? Thank you for having me this morning. Faleminderit që më keni ftu. My name is Jessica Herzfeld and I'm from the United States. Emri im është Jessica Herzfeld dhe jam nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. I live in Michigan and I studied psychology and political science. Do të vjen nga Michigan dhe ka studiuar shkencat politike si dhe shoqërore. I came to Kosovo as a Peace Corps volunteer. Kam marrë në Kosovë si një vullnetare e Korpusit të Paqes. And I'm very happy to be here. Dhe shumë e lumtur që është këtu. Jessica, keni vendosur vetë që të vini në Kosovë, apo ka qenë një zgjedhje e dikujt tjetër që ju Did you vini choose këtu? personally to be in Kosovo or did somebody else? Kosovo was my second choice. My first choice was Rwanda. Kosova ka qenë do zgjedhja saj e dytë, zgjedhja e parë ka qenë Rwanda My second choice was Kosovo and my third choice was Sierra Leone. dhe zgjedhja saj e tretë ka qenë Sierra Leone. Si keni menduar Kosovën kur ju është thënë që do të shkoni në Kosovë dhe si e keni gjetur? What was your first opinion about Kosovo and what do you think now? Has your opinion changed? Keni di domethënë diçka rreth Kosovës para se të vini? Did you know anything about Kosovo at first? So when I was in America before I came here, I did some basic research on the climate, the culture, how people interacted here, but I did try to not form too much of an opinion before I came. Kur ka qenë atje në Amerikë, ka bërë disa kërkime bazike, mirë po nuk është mundu do thotë që mos me kriju një opinion ende parto, do të ka kërkuar rreth klimës, rreth kulturës edhe sjelljes njerëzve. I wanted, when I came to Kosovo, to kind of let Kosovo speak to me instead of having opinions preformed. Ka dashur që kur gjej në Kosovë, do me thonë Kosova me lën vetë me tregu kësajna se çysh është edhe ju do thotë kjo me kriju një opinion. And so what I found here was that the people here are very nice and generous. Çka ka pa këtu është se njerëzit janë kanë shumë zemër mirë edhe shumë zemër gjerë. They're very open to interacting every time that I've met somebody new. Janë shumë do thotë të hapur për me bisedu do të sa që ta kanë dikant tre. Especially as a Peace Corps volunteer, we live with host families, so we were accepted into the homes of families here, and I think that that's a huge responsibility and very wonderful. Do të thotë kur ka këtu ka pas me jetu me një familje do të cila I ka prita edhe ka qenë shumë diçka e mirë për arsye se ka pas shumë familje të cilat kanë dashur që kjo me qenë pjesë e tyre. And so I would say like my opinion of Kosovo hasn't changed, but it's just kind of evolved over time. Do të thonë opinioni I saj për Kosovën nuk ka ndryshuar, thjesht do të zgjeruar shumë gjatë kohës. Jessica, nga këndvështrimi juaj, çka duhet të ishte më mirë në Kosovë për mendimin tuaj? Ku mendoni që Kosova ka nevojë që të përmirësohet? So what do you think should get better for like Kosovo in which aspect? So I think many different places have their own issues, but I would say in Kosovo, one of the things that I'm happy to see here working or serving my term where I'm working is that I work with a lot of youth, and I do see that many youth are very active and involved. Do me thonë, çdo vend I ka problemet e veta, mirë, po çka I ka pëlqyer këtu në Kosovë është se do thotë gjatë kohës që ka punu, ka me takuar shumë rini. Do t'i pëlqen që rinia është shumë aktive në këto. And I would say from what I've heard from other people who live in Kosovo, the needs would be maybe more public health campaigns, environmental kind of cleanup strategies,
and maybe some other social programs. Çka do me thonë ka ndëgjuar nga tjerët në Kosovë është se do të ma shumë kampanja rreth mjedisit, rreth do të shëndetësisë, edhe kampanja të tjera do të cilat shoqërisë i nevojiten. And as a Peace Corps volunteer, our job is not to come in and dictate what we think should be done in a particular place, but to kind of see where the community members voice their needs and what their concerns are. Do të këta kur të vinë si vullnetar të korpusit të paqes nuk vinë me atë mendimin që këta do të me urdhëru, do të çka do të më bëj, çka jo. Mirë po do të thjesht me i dëgju më jap za aty në cilët do të ka nevojë për diçka. Thjesht më shumë do të jenë si këshillues, si monitorues të aktiviteteve. So you more be like a mentor or like giving advice about projects, right? So, kind of following the lead from our counterpart in the particular communities that we're in, we tried to suggest any maybe original ideas from experiences that we have been successful with in the past in America, or if we've had other experiences elsewhere. But it's definitely working together, and the focus isn't on us and our dictation of something, but working with our counterpart. Do me thonë këta nuk marrin do të japin ide origjinale do të nga ato çka kanë kalu më herët, do çka kanë bërë projekte tyne më herët, edhe do të mundon që do të me bashkëpunu, do të bashkëpunimi është kryesorja, nuk janë këta fokusi do me thonë i projekteve, thjesht mundon tjertë. Cila është veprimtaria kryesore që ka bërë Jessica që nga momenti kur ka urdhëruar? What's your main project since you came in Kosovo? So I've been really happy to have had my counterpart Dasharia include me in many projects that she has been doing in the past year. Ka pas do të fatin që dashuria, bashkëpunëtorja e saj do thot me marrë në shumë projekte. It gave me a really good insight into how things work here in Kosovo. E ka pas shumë do se si do gjërat funksionojnë këtu në Kosovë nga projektet. One of the projects that I was really passionate about was kind of creating a yoga day here in Ferizaj. Një ndër projektet cilat u kanë shumë e pasionuar është me kriju ditën e jogës këtu në Ferizaj. We were able to give mats to the youth, and they participated, and we had a yoga teacher from Pristina come in, and who's from Kosovo, and lead a yoga class, and we had a second one just a couple weeks ago. So that's something we're hoping to continue. Yeah. Kam pas do thot një instruktore nga Prishtina e cila ka ardhur për trinjët me bë yoga, edhe do njëra e dyta radh ka qenë para disa javë dhe shpresojnë që kjo ditë ka me vazhdu edhe i radh tjera. And the second one is something we're just starting right now, which is a minute mentoring project, and it's basically we're using female professional mentors. Njëra prej projekteve që janë të e bota është edhe minute mentoring, që është ku vinë gra profesionale, cilat to mentor younger ladies, either in university or just entering the workforce. Cilat do të mentorojnë vajzat e reja, cilat janë ose duke hyrë tani në universitet ose në punë. Pse mendoni se është i nevojshëm ky projekt? Why do you think this is necessary? So this project was created by women in the United States who, back home, noticed that there was a gap in leadership positions for women. Kjo do thotë ky projekt është krijuar nga disa gra në Amerikë, të cilat kanë pa do që është një boshllëk në leadershipin nga ona e femrave. So thinking about decision-making positions, CEOs, head of boards, things like that. Do me thonë CEO që janë krijues të kompanive tyre ose in decision-making. Po do të në vendimarrje. So they kind of created Minute Mentoring to allow a space for women who are in positions and have worked in professions for many years. Do t'i lejon që gratë cilat janë pozicione dhe do të kanë punu për një kohë të gjatë. To share their advice and their experience with younger women entering the workforce. Të i ndajnë do me thonë këshillat e tyre dhe eksperiencat e tyre për gratë cilat kanë do që janë duke hyrë në fushat reja.
to allow for connections to be made, professional and social networking between the women who are participating and the youth, and then the women and the female youth. Do me thonë me I leju me pas bashkëpunim nga to edhe do në mënyrë shoqërore, mirë po profesionale. Si e shihni pozitën e grave në Kosovë? How do you see the woman's position in Kosovo? I see the women's position in Kosovo as I see the women's position pretty much in most places of the world. E njëjtën pozitë do të qysh ishe edhe gratë tjera në shumicën e vendeve të botës. In terms of work, in terms of education, opportunities have definitely opened up over, the past 50 years. Do të në punë në çdo kënd tjetër, në 50 vitet e fundit do thotë është pa diçka që është hap më shumë një mundësi për gratë. But there is definitely room for improvement in many ways and many different aspects. And this project is just one way to kind of create a space for connections and to help that grow. Ka shumë mundësi do thotë për ndërhyrje dhe për mirëse, mirë, po ky projekt është thjesht një projekt shtyrës do të për me I bë këto mundësi me I hap. Si do t'i gjeni vajzat e reja të cilat do t'i transmetojnë këtë përvojën këto gratë profesionale tek këto? Si do t'i gjeni? How will you find the women who will be involved in this project, like from the other women, professional women? So we had to pick from women that we knew, and we kind of created a group and we explained the project and we asked women who were interested in this type of idea if they wanted to learn more and participate. And we also my counterpart and I did some active recruiting, and the ladies who had the time and said that they were interested, we brought them on board. Fillim do me thonë, I kam ftu disa gratë cilat I ka njoft, kanë hap një grup, kanë bisedu, kanë tregu se si do të shkoj projekti dhe kanë pyet se kush kanë qenë të interesuar. Dhe pastaj dashja do me thonë ka marrë emrat të tyre edhe Dashuria Ahmetit. Dashuria Ahmetit do drejtorisha shefja e sektorit të rinisë. Dhe ju do të dilni në teren për të gjetur këto vajza të reja të cilat do t'y hyjnë profesioneve të ardhshme? Where did you find the girls? Like, were you outside finding them, or Në për shkolla apo në për in school? Where did you find them? So for the mentees, we're still recruiting. We are looking for university level. We're looking for young women who have just entered the workforce, and then we will have a group of 12th graders who are interested in coming. We have 2 events. Do thotë këta kanë kërku ma shumë të nivelit universitar, do thotë gratë ose femrat cilat janë duke hyrë në punë, dhe do thotë ato cilat janë duke përfundu klasët e 12-ta. Kemi janë 2 evente that we will be recruiting for, and we're looking for people who are interested in this, so they're interested in the mentorship experience. Do me thonë janë të kërku vajza cilat janë të interesuara për mentorship. We have some of the youth, Flora is one of them, who will help recruit some of the young ladies in the high school, and we do have some volunteers who've been active in Ferizaj who will be helping to recruit at universities because they're students as well. Ka do me thonë, rinia është interesune që me I marrë për shumë si onë vlera, me marrë do thotë njerëz të ri të shkollave të mesme, vajza të reja, cilat do thotë kanë me ndihmu në këtë projekt. Keni punu ndonjëherë edhe me djem përveç me vajzat e reja, se ju zakonisht në qendrën e kulturës jeni të fokusuar më shumë Ferizaj? Have you ever worked with boys or just girls? In the United States, I've worked with boys. So in terms of mentorship projects, there are many. There are different mentorship projects that work with long periods of time with people, with both genders, with youth, with adults. Në Amerikë do të ka punu edhe me djem, ndërsa do të ka shumë projekte cilat funksionojnë edhe për djem edhe për vajza, mirë po edhe për 2 gjinit. This one happens to be focused on the relationship between professional women and women coming up into the workforce. Mirë po, do thotë ky projekt është më shumë I fokusuar te vajzat te gratë profesionale apo te vajzat e reja cilat janë amature do. And many of these programs, the different kinds, are important. So encouraging
the different types of programming, even for boys and girls, and different kinds I think would be wonderful. Mirë po duke Inkurajuar. do me thonë edhe projektet për edhe për djemë për vajza është diçka shumë e mrekullueshme. A mendoni, a kanë të drejtë vajzat që e kanë kryer shkollën e mesme dhe nuk kanë pas mundësi për shembull të vazhdojnë studimet, sepse në përvendet rurale në Kosovë ka dhe raste të tilla. A mund vinë ato ta ndjekin këtë trajnim? So can girls who couldn't apply to university, like who are not studying, come to the event? So there will be some who have not applied to university yet. Because this is a grant and we're kind of testing this out, we have a budget that we're providing, so spaces for the 2 events will be limited, but they are open enough, I think, to include a wide range of mentees. Kok do thënë disa vajza të cilat nuk janë duke studiu mirë, po për shkak të një buxheti të limituar, do me thonë janë edhe vendet e limituara për njerëz të cilët kanë me qenë aty. And the idea of this is so Minute Mentoring, this is a particular project that is copywritten and trademarked to function in a certain way. Do me thonë, kjo është thjesht një ide e cila është marrë e gatshme edhe nga Amerika. So we're following this model. However, the discussion will be from the female professional participants and the young ladies. We'll be getting feedback from them, and if people are thinking that things could be different or things should be added or different projects spin off of this, we're encouraging. It's encouraging. Do me thonë janë të ndjek një model i cili është bërë dhe më herët, mirë po nëse do thotë të rinj, vajzat aty edhe gra profesionale kanë ide të tjera ose kanë nevojë për diçka tjetër, atëherë janë në gjendje do të me përmirësu. Mirë shumë, shpresojmë shumë që do të keni sukses, po numri sa do të jetë numri i përcaktuar për ta ndjek këtë trajnim? Numri vajzave. So what's the number of girls that will do this event? So we're looking at per each event probably around 50 maximum per each event. 50? Për do të secili në event do të jenë maksimumi 50. Për momentin do jenë 2 evente të parashikuara. For the moment there will be like only 2 events. Kur do të filloj eventi i parë? When will the first event start? We're going to have the first event December 9th, Saturday, December 9th. Në 9 dhjetor të shtunën. And we're still working out some of the details, but we will get the information out to everybody when we do that. Jemi ende do të duke u mirë me disa detaje, mirë po do të informacioni do të publikohet në kohën e caktuar. Kthehemi prap tek jeta në Kosovë, që ju po e bëni momentalisht. Sa ju pëlqen ushqimi në Kosovë? How much do you like the food in Kosovo? I like the food in Kosovo. I've had flia, pasul, pizza, speca, and sarma. I ka pëlqyer shumë, do thotë, po tipike, tradicionale. Ka pëlqyer shumë ushqimi i Kosovë, ka flia, pasul, pite, sarme. When I first came to Kosovo, my host mom made sarma, and it's very similar. My grandma, who is Polish, she makes stuffed cabbage, which is sarma, and so it reminded me of home because it was very similar. And so Pyetëm kur ka do të nana e kësaj që është këtu duke emigri, do të ka bë sarme edhe gjyshe e saj polaki do të ka bë do diçka të ngjashme dhe I ka kujtuar shumë shtëpinë. Përveç ushqimit tradicional, ju pëlqen, po në gjë hani në shtëpitë e shqiptarëve, në ushqimin në restorante, është I mirë, ju pëlqen? Do you like food in restaurants except the one at home? Yes, yeah. Yeah, I go out to restaurants often as well, yeah. Shkon shpesh edhe në restorante. Sa do të qëndroni në Kosovë? How long will you stay in Kosovo? Total is 27 months, so we're a little over the halfway mark. Do me thonë, ka me qëndru 27 muj edhe dikon e ka kalu tash gjysmën e kohës. Ka me qëndru. Përveç këtij projekti që sapo folëm, keni në plan projekte tjera që do mund t'i zbuloni apo ja lëni kohës? Do you have any new plans that you'll be making after this, or you're all still thinking? I do have plans, but they're still kind of up in the air. Ka plane mirë po ende janë mendime. Atëherë na fol pak për familjen tënde. Nga kush për familja juaj dhe ju merr molli So kontaktoni me ta about shpesh? your family and
Do you miss them and do you contact them? I do miss them. You know, I have my mom and dad, my sister, my two sisters. My one sister has two little boys, cousins, aunts and uncles, and friends. But it's nice because Facebook and Skype, it keeps me connected pretty regularly. I mungojnë, do të ka nanën, babin, dy motra, e motra e saj na ka edhe dy fëmijë. Gjithashtu ka shumë shok, migjallar dhe kusherin. Mirë po Facebooku dhe Skype do t'i kanë ndihmuar që me qenë të lidhur me ta në kontakt. Këtu në Kosovë keni gjetë meq të mirë? Did you find any good friends here in Kosovo? Yes, actually I have found some really nice friends here in Kosovo. When I first came, I learned that there were 2 yoga festivals going on, and I went to those and met a lot of people because personally I enjoy doing yoga. And so it was really nice to connect with people from that community here in Kosovo. Kur ka ardhur ka marrë vesh do që kanë me qenë 2 festivale të jogës, ku edhe do kur ka shku atje, ka taku shumë njerëztri dhe I ka pëlqyer domethënë shumë edhe është lidh me ta. Plus with a lot of the events through work or that Dasharia has taken me to, or other Peace Corps volunteer events, I've met a lot of really good people through those. Gjithashtu gjatë projekteve të cilat Dashja I ka bërë, se projekteve tjera të cilat ju ka qenë pjesë, ka taku shumë njerëztri. Ku është organizuar kjo yoga në Ferizaj, në cilin vend, dhe a ka funksionuar siç e keni menduar? In which place the yoga took place, and did it work as you wanted to? For the project that we did here in Ferizaj? Yeah, it did. We did it at the sports center. We used one of the small rooms in the sports center. Çfarë grup mosha kanë qenë pjesëmarrëse në What kind of ages were? The first 2 were youth, and then we had one for an adult, but we just had a few show up, so we're going to try to grow that one for adults. 2 kanë qenë domethënë për të rinj mirë, po ka pas edhe një do thotë për më të moshuar. Jessica, jemi drejt fundit të bisedës, nëse dëshironi që të ndoni diçka me shikuesi, diçka për të cilën keni dëshirë të flisni dhe unë nuk ju pyeta, atëherë What would you like to say to the audience or anything else that we didn't mention? I would like to say thank you for having me here, and keep up all of, think about the youth and the people who are really passionate about things here in Kosovo, whatever their issue may be that they're passionate about. Keep up being active in that. Faleminderit Tania që e keni ftu. Do t'jesh po domethënë do të rinia që të jenë aktive dhe për diçka të cilën ju pengon, do të me vazhdu me bë projekte me qenë aktiv. Jessica, unë në emër të bashkëqytetarëve të ne stafi Televizionit Liria të falenderojmë shumë për punën vullnetare që bën në Ferizaj dhe në Kosovë. In names of everybody in Ferizaj, we're saying thank you for everything that you do here. Thank you. Edhe ju uroj shumë suksese. Good luck. Thank you. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit dhe t'i vlera. Faleminderit.